Basamalisht po na vjen me traktor. Haj! Sot pe qesim fli, se unë e bona hajgore që s'di me qitë, se unë e di me qitë fli. Që s'di me qitë fli, aja as 2 minuta s'mo. Jetë pa martu, pse e feju nesër mund me thonë ditën e mirë. Ja, kem të met pa fli, vëlla. Po shujti mos kallëzoj që kena me met pa fli. Basamalisht unë e kam qef me hangër ku ka maz ma shumë. Na rejat e sodit, kena qef këto mazën, djathin, qumshtin e krejt akosin, mi pos hazër. A te gjoja me hi vjerra. Po normal. Se mi era u me hi te gjoja. Pak, po e rana është. Flia u kry, shpresojna shumë që ka me na pëlqy. Basamale qa po ta mush synin a jo? Po, nusja e re, flia e re. Basamalisht po na vjen me traktor. Haj! Sigur me shumë i marrë krushit. Sigur me marrë krushit. Na tranova, Basamaliq! Basamaliq me tabelat Zvicrës na kjo orë sot, a? A je, si je? A je mirë qysh je? Mirë, faleminderit, e? Ti be mirë. Me tabela Zvicrës na kjo orë. Hajde kamera me i Po. fokusu pak tabelat TI T2414. Pse me traktor Zvicrës, Basamaliq? Pse me traktor Zvicrës? Ke ku pas puni kërë, ku pagu doganën, një 30 vjetë e ku mojtë atë kërë. Ato tabela kom gjithë këti, e njerëzit qash me ndje letë, a e ke pun për Zvicrës, a thësha pu. Kush kish me në dike që ky Fergustan Jugoslavo? Se na me qëse i kemi pasë. Nuk o i Zvicrës, po është i Kosovës tash. Tash o Republikës Kosovës. Me tabela Zvicrës. E tabelat e Zvicrës ja kum lënë për qef, që është kujtim një kërë që i kum pas një 30 vjetë. Ti erdhe shumë mirë, shumë i hareshëm erdhe. Vallaj, po se e kam tradit pej babgjyshit musafir mi prit. E tregon a sa të erdhë mirë që erdhëm në apet në Mallopols. Qysh të ardhë? Sa të ka ardhë mirë që erdhëm në Po apet në mirë se edhe Mallopols. pram kum pas musafirë, par prame. Aha. Për natë kum pas musafirë, nuk, musafirët nuk janë krejt bashkë që duhet, se nuk vinë në termin kur thot, po shembull vi në 10, 10, 11, 11, i lujnë, po unë e kam qef me konën preciz me krejt. E na, i na kom preciz sot. Ja, ju i një kom preciz. Apo? Po se ishi shkue pej Prishtinës ka për të re një onë rrotëll, normal që i vanuhi. E me pasa pi Prishtinës shi me drejt, ishe ardhë herët. Po keni ardhë rrotëll, ini shetit. Kamermani ty be kish ke qef ashtu edhe tham, hajti silli pak, a nej pare. Tha do ta qesmi një fli. Po? Tha shani se unë me qitë fli s'di. Edhe gru nuk e kam këto, rejën e kam për e ka një thmit vogël, edhe kim marrë sa gjatë shilte, qullin e kom marrë, e këtu jem këtu lumi i Mollopolcit, është lugina e Mollopolcit, dy anët pyje mirë, që që kam bon këtu mirë me nejtën, një qeshme, edhe pak po freskomi, po bojmë muhabet pak. Veni këtu ofër lumit ku ka është shumë i mirë. Edhe kamera le ta fokuson pak pjesën ku e kena venin adekuat për me qitë fli, Po. edhe për me nejt këtu e për me hongër. Po vëlla mirë e kam bon. Edhe uji po na rrjedh këtu. Po edhe uji këtu e kam bon qeshmen, kush e ka bon se di, po inshallah e ka bon për zotin i shkuar se vap. A nuk e dini kush e ka bo këtë vend? Po të katunit dikush këtu. Të Katunit e katunit do ka këtë bo. gurbet, do gurbetxhi janë. Okej. Basamaliq. A e ke marrë harqin për fli? Kom e kom? Harqin për fli. Po, Me marrë harqin që tash për fli edhe po e qesim flin bashkë. harxhi për fli, qullin, se njoni thash, apo vjen doktor e kam si aram, Prishtinit Selinës, thash hajde se pe qesmi një fli po om, tha malesh, qulli që të më ka ardhë, po tha mesh, mesh. A, mesh. Është jalla edhe mu mishi që të më ka ardhë, po qull du me hangër, se qull s'kum hangër më aty, edhe sot do të hona fli. Sot pe qesim fli, se unë e bona hajgore që s'di me qitë, se unë e di me qitë fli. Vëllai be, ti motra, ma ka marrë me një qidim se më kese e bot, se ti ku të martohesh, që s'di me qitë fli, aja as 2 minuta s'mon. Po thua? Ja, ja. A më në kontratën fillim e këm shkru që s'di me qitë fli? Po ti shkruje, po jetë pa martu. Ja, ja. Te edhe mos dish, ma mirë thuj di me çiltri, tani mësohesh ka dal ka dal. E çka me pa që jom feju, tash ai s'e ka qare pa martu mue. Jo valla pse. Dita s'dita. Qëre pse je feju, nesër mund me thonë ditën e mirë. Ja jo. Ja, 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 sa do bon që ashtu ka ardhë ditë shtira, ruju. Po po ama edhe sa... I kam dy sebepa, i kam pas shumë gratë, hajt, hajt, njoni mas një kë e murë tjetër, mas dy vjetë edhe aj, zbriti zoti rahmet, se kam pas fëmijë ata, E shë që u përzi se nuk unë nuk unë rregull njerëzimi. Sot gruja e shtirë nuk guxojnë burrat ma mi lëshu. Vallaj, sot do të më ru breti motra, se është problem është. Edhe një njeri, dash mashkull, dash femën, që e ndrron burrin gruja, femna, ose mashkulli e ndrron femnën, ja që kjo, po që kjo, ata për mu s'janë njerëz. Kur të martuhesh kqyr mirë, pi thu po, mos luj mo. Që për qëta ka pas një meritë Enver Hoxha, kryetar i Shqipnisë, tash plot hoxhallarë thonë, është haram me përmend. Jo, jo. Një njeri që lind, një Gjergj Moleu kon Zvicër i Shqipnisë, e ka dek tashti me fe ortodoks, po ma të mençëm ma burrë s'ka po. Njeriu që lind theke në këtë botë, len gjuhën për keq edhe për të mirë. Jo veç për keq, ja veç për mirë. Edhe vërtet që ashtu, edhe e kish pas atë me bo me thonë qika, Me lu me djallin e dëneke, po edhe djallin me lu dëneke. Ligjet duhet me konë, edhe ligje, po edhe mu respektu ligjet. E te na nuk po respektuhen, po qëtash nam do gjykata i posh, lajme nam i kanë respektu pak, se nuk. Edhe... Fejse vërtet. Hajde baca Maliq po shkona pe marrë me harqin, edhe po vazhdona me qitë flin. Hajde, hajde, tu. Hala nuk ka bo vahia me nis krejt prej fillimit, a e keni pa që thonë rena të e parë vetë, do të me ma nimu dikush. Se unë dru më prej një kërë dru, po në kësi tesha nuk punoj. Pse? Pse e priti musafirët, ah. edhe du më bo i fshin. E qysh... Baba jem, Këty një herë preshin trupa qajshin rrosa, e i bret me lëq me njonin, e ku një beqera shintës sharra e tina, ku kanë dhe krejtave. Mm -hmm. Edhe kur shku pe ka pa shoqin, për dhe hej, cëlli e mashin, a beqiri, a unë e shkë. Krejta një lë, se i beqiri i zhvesh me shku me një të pa me dikon, mm -hmm. edhe beqiri ma i fshin. Ai, ai u konë për shembull që i pasë, po fshin, dhe më unë pak edhe për merne. E unë e sot, kur jam qështu teshe, nuk boj dru. Aj se kamermani bashkë me atë ondin për mas e i marin drut. Ja, ja, bon një qarë, bon, që ato nuk jetëm. Që do të në herë më duket i ka thonë shilte. Edhe unë që atje. Edhe këtu i kina për mu ullë. Ka kush do mu ullë. Na ka ona jonë. Që kjo të kon atë, s'pe marrë. Jo, jam, mos e merr aton. Po veç sa u gjatë. Na të ona jonë që sa i thojna shilte. A e din? Jo, ona e Karadokut. Shilte e thu që ati. E, nashta, a? E. Po i njëjti o baca Maliq. Kjo jastak me qitë krytë. A, po. Po kom thortë edhe po ungjën. Aha. Edhe pse unë e qes kryt, ajo e merr edhe ungjët, po tani duhet me la e me mrejt. E kjo unë shilte. Hajde. Po ti mos e merr se ti ki me shitli, aty s'ki kohë më ungjë aty. Po po tham që nashta i ki flis. Rana të parë boll kiamet vëllai mi qit, po ja bojna nashta hizmetin dyqyshna. Baca Maliq kush e ka marrë qullin? Reja. Reja? Na unë e që di Jasinit pru. Se unë shumë e zoja. Shumë e zoja. Edhe mi ka bon tre nipa bilbyla tre. Po i vogli ka nisë para shkollor. Mm -hmm. E kena shu para kohë pak se i zhutë shumë. E rrinë me klasë parë. Sa dhe gjysh, një mërzit shumë për ty. Ish liu dhe ish mërzit e një karo me flejt e reja du të me nej me ta. Mm -hmm. Anja. E erdhë kë Jasini erdhë. Jasin, bile sa në gjakin edhe kacinën. Të një dhe letën, në në konta. Ku me gjetë dru? E dyta, qysh me nisë renat e parë flis kalzona. Edhe baca Maliq, intervistën e parë më ka thonë, mi hek thojt kur të vi për herën e dytë. Po mu s'ma ka marrë menja që vi herën e dytë edhe këm thonë që s'këm i ngjitë ma. E, e. Baca Maliq, unë e kam një problem. Hajde, hajde, liku. Në shtirë zgjedhëm. Ja, me zgjedhë, valla se në zgjedhë, heq. Thojt, i kum gjitha pet. Ja vallaj s'ban. Nuk ban. Ama këta i kum bo ma të vogël se ata që i kum pas. Thojt që i ka folë zoti lej edhe prej ku të rritën, se ty bën bën se haramu. O baca Maliq, po që Merë edhe lexo, Vetë edhe hoxhallar, se rri natural që s'ka falë Zoti. A kishe dasht edhe ti me qelë një kësi çeshme në katun tanin? Po, po, dhe dhe unë jam gati me bon atë të shpijat. Okej. Kam me bon një çeshme për shpirt babgjyshit, edhe vllavit tij. Sa është e rëndësishme për banorët e katunit, për me pas një kësi çeshme, për një kësi veni, me pas ven ku me qitë flia. Po, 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 mirë është, hajratet janë krejt mira, po da. Se njerëzit e kemi lëshu shumë mënyrë në rruga. Rrugën si njerëz, po, kush ban mirë është sevap. E mira nuk hup kurrë. Që edhe mos desa njeri, e mira përmenet bon dëshmi. Se melaqet janë krah djathtë t'majtë, për mirë që quajnë edhe për keq lajmet. Mirë po dhe njerëzit bon dëshmitar. Filoni u kon i mirë, filoni u kon i keq. Harrova me ju kallzu, pak përpara fola me një shair vjen te unë, Sali Bajrami. Babë e babgjysh shair e në kom. E i thash që po vinë do gazetar, tha bën një selam Ali Smali, edhe pse si një thuj selam. Ju boni selam krejtve. Pasa Maliq, a po më kallëzon qysh keni qitë ty një herë flia? Po e flia, flia si këtu një herë si tashu, po këtu një herë edhe axhak kemi pas. Po konë një sobë e madhe poshtë, shpi i thëshmi, e axhaki u konë i madhë, sagjat i qishin gratë aty i nxeshin, të një pjekshin flijat. E kjo si atëherë si tashu. Veç që tash na jemi në natyrë pak ma mirë. E këtu njëherë nuk ka pas kështu rregullime, sen. Tash ti ma, ma pa zahmet. E moli këtu në rojt, me marrë dru, e ma mirë tash. A se ma leq vesh që ti, që ti dru halo. Ha? Që, me qitë dru po tham halo. Po, po, po halo. Veç mirë të nëzej. Që kë Sanxhaki. Sanxhakin e kum bo vetë me armatura i kum prej, i kum shfajsit. Dhe dhe qa drunja sen, qa trashin, të një e shtin këto. Se këta trashin nxejnë ma shumë sagjin. Pasa Maliq, a po më kallëzon në kohën e juve? A ma mirë i keni qitë flijat atëherë, a sot për sot? Dhe tash, tash ka saltanate ma zhvillume, tash ma të mira dalin. Po thua? Se ka dhe materiale në që atëherë ma s'ka pasën. Atëherë duke në kojshi me lypë. Dhe që atëherë një punë u konë ma mirë. Gratë që kanë qitë flija, thajt i ka pas kejt preme. E, e tash ti saltanatet janë dalë, Femnat qesin me flija thejt 5 cm të maj. Ja, 5 cm s'janë o bac. Qa, qa të dikon? A me ba bismillah? Po, po, du të me bo bismillah. A sa Maliq? Unë është hera e parë që pe qes flin vetë. Me qitë kom nimu. I kom nimu Nuk ma merr menja hera e parë. Me qitë vetë renat e parë, është hera e parë. Po i me a? Po valla. Hajde për hajë kusht. Unë e kam do kojshi ka dek, tash të dremjak një katun kam da ora. E në konë si të varfën e u konë një aty. E më thima lisë, he, shku me traktor, hajde, hajde, hon fli. Kur shkova, tha, gruja po dhe reja, tha që si flija, hamenin e parë ma hjeki me opin. Edhe unë e kur vi në shpi, pi tham grus, apo qet flija po, renin e parë më ma dhomë, se kush tha, është do kojshin dërmjak atje shumë. Unë që i që i pashe, po reni i parë tha unë shumë zor, tha, po me, me, me hjek tëri me maru për zë, s'ka ma zor. E valla thash ai ka mësu dhe reni i parë po të knaqe, për me po të knaqe. E të më ze hera e parë nuk të hjek me renin e parë, se të një zdira me qitë dytin. E valla, shumë po tu. Ja i fejuni, pas ka diçka që u feju me tyje. Po thua? Po, pas ka ditë diçka. e këtu jem fshatin Mollopolc. Tashti du me cekë edhe një punë, Që na nuk jem tu ja ditë mas pari Zotit fuqiplot që na ka kriju, edhe ka më na marrë. Mhm. Në kohën e luftës, unë e kam qenë Zvicër. Po. Ju kom tregu që dy vetë jem bo sebep mos me ardhë. Lum Haxhiu Hajdin Abazi edhe një Jashar Saliu ai ka dek i Pejës. Ai kon argau. A Lumi u kon. Suedi. E këtu më ka thonë, a të plotësoj këto kushte më sajde. E unë si më konë luft, po më thojnë që ky lug i shkon mush me njerëz, burra, gra, fmi të ikë prej luftës. Pi tana unë në vene tjera, ka nërë ka tonë të unë. Qëre tash, Allah i pas pas shehet, gjithë ata ushtarë të ushtrisë çlirimtare të Kosovës që kanë ndrru jetë me jetu në atë lirë. Na vim, ka llum zjarm, çeshmen e ka maru dikush këtu, këto tavolina edhe knaqme. E pak dhe s'ke respekt kem për ushtrinë çlirimtare të Kosovës. Tash ti ta gjallë, dergjen në Hagë, na ha, na pi, na rrim shlirshëm, për 5 vjetë kanë hinë që dergjen në Hagë. A mos të shkon që e luftë, Sot na nuk ishme qëtu qëtu. Sikur me marrë shembull në 1937-ën, u kon një rob Bllasa i Bllasës, komunës Suharekës, te Dukla. Ai deputet i Kosovës. Në Beograd, edhe shoki i tij Sherif Vuci. Ai Sherifi shkon përpara në Beograd i thot, Shka ka bo, thot, Axha Rama mu të ka da, thot, kishim pru vendim sërb të keq. Pse? Pushteti sërb. Krejt shqiptarë ka me shku në Turqi se një, një komb një vllazni. A na nuk jem Turqi? Pse jemi musliman? Ta mujtë e ka da, thot, na kena pru një vendim për juve se ju dujmë, e po hjekni kesh në për Kosovë, shpijat e këshija, e shpija Turqia kena maru të reja, e turq për pranojnë një një vlla një komb. Thot, jo, jo, thot, he. Bile Axha Rama merr gazetën prapë, se s'kish pas di që kemi lexim. Thot, o Rom, Axha Rom, he, ki gazetën prapë, jo, jo, thot, na thot e lexojmë prapë, mos me na morë vesh ju. Se di që prapë unë e ku morë, ai s'ka ditë, po u kon i meçëm. E, thot, ju paski pru vendim me na çu neve në Turqi, na shqiptarët i kem do zakone, do ligje n'veti, he? Sa t'jem thot me gru bashk, jem me bo me ordita, mu prish me gru, edhe dahna, unë mos kam drejt me mësu gru martov aty, martov aty. Po. Me desh për një nënti tem, vjen kojshi tem të martohet gruja. Thot ju në paski lshu neve, arrim Kosovë, a shkojmë Shqipni, a me kon shkojmë, punë e jonë jau ka shku vendimi me disë Beogradit. Edhe pej atje hi të këthy, s'ka thonë zoti me vratë, kur ka ardhë në Bllasë te Duhla, tu hi aty, Një xhanar i Kraulit shqiptar. Mhm. Ai shqiptar i komunës së Suharekës dhe katuni ja di dhe emnin, ai thot ja unë e vroj. Edhe e ka vro Axhën Rama. E ai ishalla dëshmor është se na sot jem këtu. Edhe UÇK-ja, mos të shikon UÇK-ja, do në Shqipni, do në Turki, në Amerikë, Gjermani, të shkua Zeland, asë një shqiptar të ishin. Po Allahin me falënderu një numër, që e ka shtime në djeme qika e kanë ka push, edhe fitoi Kosova. Po edhe fuqit e mdha na nimu neve, po Zoti jev ka shti menën. Se me konë ma përpara, po Zoti jev ka shti menën, na nimoj Amerika e Evropë, edhe u çlirum, tashti na jetojmë të lirë, ju jeni ardhë pej komunave ndryshme këtu, qesmi flia, rrim, bo muhabet. Po mja dit, s'ja dim shumë. O bac, tregom ti gratë e sodit, a pritojnë me qitë flia? Të la, shka s'kesh? Se në përgjithësi nuk ban me folë për kërkan keq, as mirë. Mm -hmm. Se edhe gratë e sodit, ka gratë mira që i haj me det, po edhe ka gratë qija. E këty një herë u konë ma popullsia ma e vogël, se në morë vesh fort. Po. Ata është i po mirën vesh me rrjete sociale një herë. E rrehi grun, e rrehi burrin, e lëshoj e murë. Po e pse po, pse po menon që kanë ndryshu gratë? Pse po menon që kanë ndryshu gratë? Gratë kanë ndryshu 1989 kur është marrë autonomia në Kosovë. Mm -hmm. E bon propaganda të ndryshme. Po. Atëherë u konë veç një parti, sistem partia veç LDK-ja. Edhe njoni që u konë Shkrimtar jugosllav e ndrroi lkurën pej komunistit u bo demokrat. Ai është Ibrahim Pjetër Rugova që ka marrë emrin Pjetër se e ka ndrru fejën. Edhe kanë ikë njerëzit jashtë prej 89-ës. Gjermani, Zvicër, Suedi, në Amerikë mas. Azil, fëmija ju kanë lindë atje, fëmija ju kanë rritë atje, edhe e në marrë traditat e kombeve evropiane. E për qëto kemi ndryshu pak për keq. Tash për shembull, shkojnë lakuriq. Kur s'kemi shku lakuriq, burra as gra, femna as meshkuj. Tash shkojnë se e kanë marrë të Evropës kejt. Bile një ditë dje, do djem, pishën në Prishtinë, thash qyre. Ju me orë të unë s'un hini me, pse thash qështu në bregët shkurta, në donët shkurta të unë, e kumë qitë që e një s'lenë kërë kanë heqë. E për baja merdhen. Një 20 sebepa, burra e gra. Krejt ishin vesh mirë, andi se e kam ditë që të unë s'ban me hi, po një nanë. Krejt ishin vesh mirë, vesh një gru, nuk u kam më atë një sebepi, të kish vesh një fistan për mi gu. Thasha se po një sheja, ja s'qy i tha sheja, thash dyre kam. Thash pi sotit kam e qitë për gra, kush i ka kejt krasullak, e fistonin për mi gu, te unë s'u ka me hi. E për me kam e qitë të dyre. Po njeri për shka është i dallum njeri, kafsha unë kafshë. E njerëzit do të me, me, me lexu, me mësu, me ngu dhe hoxhallarët çka po japin ligjërata edhe njerëz të mençëm, edhe me respektu traditat fetare kombëtare. E jo mu hallakot, se kush në ka lind, tash një ditë njëni pi tha ma po folësh, tha, baba ju basmalis. Po, kush në ka lind, ka me në marrë. Po i me a po, po ti ajo të bon për që ta që ka me të marrë në sen, eh? A po punon, po, sa orë, në orë. E pse s'po punon veç një orë ditë, ja veç një ditë, 6 ditë rrinë shpi. A e me rrugën ju. Edhe kjo, nuk bën namaz, 5 herë në ditë, e xhumaja e veçantë, ti si e të bon kurgjo. E na nuk jem të e ditë zotit që asë një një tjetrit fort nuk jem të e ditë respektin. Kemi qef me konë, unë e majnon se ti, a i majnon se unë. E të një kequn. Kallzom, Baca Mali që u kanë tradita shqiptare e vjetër. Tradita shqiptare e jona, që u kanë? Tradita shqiptare u konë, krye një herë, për punë të shkollës, shkollat janë zhvillu shumë, po e ka dhe onën negative. Atëherë s'ka pas shkollë, po ka onën pozitive. Grut kanë gratë kanë shku me diminja. E qikat kanë shku kule i kanë thonë, ma t'vogla. Me pëshëllaka. Po konë edhe hjershimi, po. Bile mu vjen interesant, para një 4-5 vjete, unë i ka tonë për të Prishtinës të Bardhushi, që atë pja harroj emnin, një shok hajde, hajde shkova sejce. Kur shkova, kish pas do gra serbe. Me shamia edhe me kësi konas, dikush i thot, dikush pëshëllak. Të dhe dhe tash pas ka marrë monë që të shkinë serbët, janë kanë të mbulume. A na shqiptarët sot, as nuk kemi pëshëllaka, as dimia, as kule. Edhe gratë plaka kanë hinë fistona, kanë hinë luksa. Që kjo ka ndryshu pak për keq. Baca Maliq, a, a ka oda sot për sot halona për Kosovë? A kanë met oda? Vëlla oda ka met shumë të rralla. Mm Të rralla ka met oda. Këtu do kështë i kanë, ka pak oda, po kur s'nin që shkon kush. Bile një unë ishë zatet me një të Kijevës, dikun e kish fol keq për mu. Te unë për ditë vinë e këngëtare kështu, unë e s'di ku shkon kurrë. Atë unë që pa pram kum pas, pram kum pas, sot jeni jo. Për natë kam. Od, zoti më s'ka shoh për gjëna se se kam bërë me një mëndën, od sa të jam unë, unë jam të e majtë udën qelë. Edhe vjen kur vjen, mirë se orë i për i krejt mirë. E oda që me ne kështu mos ka. Tash i përzi me gra. A po të pëlqen ty kjo metodë e re? Jo, jo se u konë një farë daja Smajl Ademi, daj i babës babgjyshit i lartë, po babgjyshi jem ka pas jarani me ta. Mm Edhe u konë me gjurdi, kam thonë. Këmishën e barë, gjurdi të këtu në tishi, si mi sokoli. Edhe kujtoj një të një herë tha, daja, he, tha, kush rrinë, burra e gra bashkë, ku rrinë, aty tha unë dreqin me disë. Ka flaktu më sheton. Pse da Esmail? Tha se na shqiptarë si na mësu pa, pa ofendu, pa sha, ja bon, fsha, ja bon, tha e gratë një prekin me zveti e dreqin aty. Nuk bon me ne me gra kurrë. A, hoxhallarët më spjegojnë ajetet kuranor, hadithet e pejgamberit alejhi selam, që femna e bosh e moshkull nuk bon me nejt mi bashkë. Edhe dorën për që ta Nuk bën m'ja dhonë femnës që të bje mu martu, s'bën m'ja dhonë dorën. Se unë është haram. Edhe tashti unë pe menoj, kur jam konë i ri se tash jo, i ri krejt po mi përdore. Tash veç kush të rren. Me desh rren, mu bo kështë më bona mirë, se kur mi konë të ri, ja dhonë shmi dorën për shembull qika o grave, vallahi, anë, Të qeshti flak për tjetë, se sikur rryma, plusi minusi mi prek, të kallë. Edhe për që ta nuk ban me dhonë ma mirë dorën. Ka fesate ma pak. Si t'ja dhonë dorën, hin sherri, ma mirë është mos m'ja dhonë dorën. Që që e si e mirë si edhe, që le punën tonë. Gratë veç, burrat veç. E tash që kanë ndryshu senet? Tash që kanë ndryshu senet? Po që kjo ka ndryshu për keq, po tham. Kjo jo mirë. A po keqpërdoren këto pak? Po. A po keqpërdoren? Po, po keqpërdoren. Keqpërdoren se këto janë provokime. Që për shembull, e shoh lajme dhunë seksuale, edhe çikën e mitur, çikën kështu, po unë shoh çikë 15 vjet, 14 vjet, qysh rregullohet, qysh ndreqet, thuj ka 20 vjet. Lyhet, gjyhet. Shkon klasë 5, klasë 6, klasë 7, unë moshë madhore u rritën, u rrit para kohë, ajo është provokimi për moshkëj. Nuk ban. Po, ma shumë të mungon edukata familjare. Pse? Babë e nënë, kur ti vesh dikam, s'ka me djalë tem, s'ka me çikë tem, ose dhe askur ka atë që ka. Se duhet me eduku, ej çika jem he, për shembull baba jot, oj çika jem he, mos i lësho thej se valla i haramu, nuk ban, me una e. Po nuk thot kurkush, a mi vet, ja, s'ka me çikë tem, s'ka me djalë tem. E kjo është mungesë te na. Edukata familjare është e para. E dyta është edukata arsimore. Edhe në shkollë, Edukatë s'janë tu marrë sa duhet, pse vetë edukatorët e kryjnë një shkollë veç me marrë pare rrogë. Nuk janë të edukum sa duhet. Unë e di në shkollë normale, se unë jam kanë ekonomi, shkollë normale u konën, kur ka shku në praktikë, një nxanës, ka shku 2-3 inspektor, Kum harru qysh ju thojshin, pedagoga. Mhm. Edhe shkojshin, the ke hiqe sahatin, hiqe orë, le qëtu. Edhe nisja orës, 11, 11 e 45 me përfundu ora. Pa kqyrë, po me pregadit. Qaj që ke pregadit, që ashtu e ka kry, e dhonke për një, aj që ju e ka zgatë, ja kalon për aj dhonke. E sot, krynë gjimnazën sa një shkollë të naltë e krynë, hin mësus. Që të mu më vjen keq. Nuk kam qef me ofendu, po kjo është e vërtet. Se mësimdhënësat nuk po i edukojnë, se unë e kam një orë futkatunit, për dit, nxënësat që më gjujnë shisha, shka mas janë pi, veç i gjujnë në orë. I gjujnë në orë. E do me thonë, edhe edukata shkollore nuk është të duhet nivel. Te arsimtarët, jem bo dhe këta së do hoxhallarë politikana. Mos prishna se prishna me Maliqin e me ata, me, me piskat fëmijë, jo piskati. Po dhe ligjet pa keq, mësusi me bo me ani flaka e fëmijë, fëmija vinë e thirë policinë. Policia vinë shkollë e marrin, edhe kjo nuk në rregull. Policia do të me thirë mësusin, polici jo me shku të shkolla. Se shkon të shkolla e me arsimtarin, Ka i tha, e, ha të rrehëm, rrehëm, rritën nxënësat. Një herë një vjetë, se di ka gjamat jo, fëmijën kisha të vogël, kur i pruna prej Zvicës, e në Petro, njoni LDK, edhe një çikë ban problem, ja e një flaka e. Kur shkon në shpi, ai tjetri baba vjetë, ho, pse të ke thirrë policinë? Edhe që i ka i thirrë policinë, vinë, e marrin mësusin. Kur shkoj me këqyrë fëmijët e me njëherë, si kum kontrollu fëmijët në shkollë, gjithën, gja javë, dy javë kum shku. Tha, Maliq, çka po thu qështu jenë kom policia, tha qëre, pa mbarësi se unë jam me Hashim Thaçin. Se krejt rrejnë. Po, unë jam haptë, unë e Hashimin pe fillimit edhe me ta jam, po, pse është LDK, fëmija s'ka vy me thirë policin. Po dhe një pasi, policia s'ka vy me ardhë me marrë. Unë kam respekt, po ata kam detyrë. Po, mami është, që ja thirin, ja thirin në telefon, o filan, o Maliq, e hajde të në polici. Jo me shku në shkollë, se me shku në shkollë rriten nxënësat. Ha, hajt ngocë, ngocë, më njëherë thirrë policinë arsimtar. Mm. E çfarë mësimdhënësi tani aty, si jetë, si jetë gjo nërë aty. Që ta e kemi mangi, po isholla Zoti na përmirëson. Edhe, edhe disa hoxhallarë, që ashtu e më bon politikana, mi dha një hoxhë një ditë do libra, thash pi shkepi, tha ani, i mora një 10 a 15, Edhe i shkepa krejt do shka i kam sebebin. Po ajo e kish titullin për ty që s'falesh. Mm -hmm. Mu s'ma murë me nësish bash titullin për ty që s'falesh, se i bje si ofendim ty që s'falesh. Se a ish mirë edhe për neve që i falem, se përvetëson duhet me lexu. Edhe i shkepa. Kur i shkepa e lion, mas një javë i tham hoxhë, ha, a ki edhe një 15 a 20. Tha, e kujlohet basi Maliq, thash i shkepa. Pse tha mua asnjë s'po ma merr kërkush? Thash ty s'ta merr kërkush, se ty kur ka çu baba në medresë në fakultet, thonë, ishallah bohesh e më rrugë. Mu babgjyshi jem kur ka çu në shkollë fillore të mesme në fakultet ekonomik, Maliq ishallah kryn shkollë i vyn fesë islame dhe kombit shqiptar. Edhe unë nuk jam, nuk kum kry shkollë për rroga, po me shërby fesë dhe komit. Edhe për me i marrin librat. 100 libra me marrë, krejt po me marrin, për shkepin. E, do të me pas kujdes këto sene. Si hoxha, si mësusi, si polici, si krejt. Do të me rregullu. Po, fatkeqësi jo dhe të popullit, se populli si e në rregull sa duhet. Qyre 33 herë, sa të duket parlamentin, apet e lanë prish. Edhe thash, del Albin Kurti shkrun, thot, opozita kështu, opozita. Po jo opozita, po duhet me kqyr njeri vetin. Unë i shkrujta sot në Youtube. A jo Albin, po t'ja peshe vetin. A veç Albulena e mirë ju, dhe të vendosë këti një budalla, se se qëtë një kandidat tjetër, po 33 herë, veç ato. Po lunë me figurë se këto dallavere, se dhe ke Rahman Morina një dreq i madh, për i me po. Edhe shtetin e kanë lënë pa institucione. Është turp për ata deputet. Edhe të pozitës, edhe të pozitës, shkojnë marrin rroga, marrin mëditje, shtetin pa pushtet. Çlirimtarët po nxirren n'Hagë, Hashim Thaçi me shok atje. Edhe na nuk kem institucione hiç. Tash edhe populli unë faj. Del Arian një kohë si avokati, shkon e bllokon derën, kështë po bëjnë një diçka. Do populli shqiptar, mo shumë parlament me shku me blloku, anë jo, jo, ju me marrë mëditje e këte me na lënë pa, pa pushtet ju. Edhe populli shqiptar të më shumë kom me thonë, ju ndërkombëtar me ndërhy, me na i pru çlirimtar shpi se çka kanë bo, na jemi konë viktimë e Serbisë. A Serbia që ju konë agresorët, ata nuk dënohen hiç janë të lirë, ka do. E na viktima, po edhe na në mesveti si si duhet. Tash do konë këto pa djemë dhe u këtë kem, e kënu një konë katolike muslimane, a dhe me që mirë. Kur kuj konë, thash o burra, po vje kërë, po thonë diçka, thash që kjo konë unë gabim, pse? Unë se moj men kur me katolik shqiptar që kemi pos vllavrasja të këqija. A na musliman me zveti pu, edhe sot jem. Nuk folëm me zveti, leqitëm me zveti, jo megja, jo kë e ka bo një kerë të mirë, kush o kë se du, gjeluza. Dhe me katolik s'kemi pas keq kurrë, as kemi as me ortodoks. Po bac, sa po menon që gratë shqiptare, gratë shqiptare e kanë respektin sikur ma herët, po sot për sot qysh e kena? Vëllai, tash të ti motra, respekti nuk është as ndaj burrit, as ndaj grusë sa duhet. Se që me prish njerëzimin, teknologjia shumë mirë përpara, po ka dhe unë negative, e ka prish. Për shembull, unë e kam bibliotekë fetare, kombëtare, nuk s'merr kush libra me lexu. Hiç as femën as mo. Pse? Se e ka këto. Të rak, se të hinë që tu jetë në qato gjithë ditën. Mos me thonë që, që aty jetë gjithë ditën. Kjo një lloj droge. Se s'ku pi drogë kurrë, as raki kurrë. Me pi ki bëhet njeri rrafsh, edhe pi bëhet rrafsh, edhe. Edhe ky tash ka ardhë që ashtu i ka prish njerëzimin. Mirë që u zhvillu teknologjia, po anët negative i ka shumë të këqija për neve shqiptare. Na ka Apo thu që, apo thu që krejt gratë tash po rrinë veç në telefona? Po e gratë po vallaj edhe plaka bile. Edhe plaka? Po vallaj. Unë një ditë e pash një hajgare, një plak, E kish vesh pëshollakin, dimit, kur hinë në shpi, ju ka hinë reja e djemve këtë bërë telefon, bërë një farë zimeli thujnë. E i qiti, aty që ta është arrim, knaqshme. A e kishin bo hajgarë, po me vene ka bo. Që ashtu është, telefonat, kap të, kap pa i shka me fulna. Po e pse plakat, pse bash plakat me nejnë telefona? Po thash, droge si magneti, një herë si të ta, ishi shmuët. Drogën, mos u rrip ato. Edhe kum një unë, e ka mytë për 5 euro nonën ja babën, ami, ami, pa drogë, edhe ka mytë babën nonën për 5 euro për drogë. Edhe akia. E tash, edhe kjo u bon gati qashtu. Tash fëmijëve m'ja hjek, pisket ka në kupqillës fëmija. Pse, jemi halit keq. A i kena lazdru pak si shumë fëmijët e vogël me telefona? Qysh? A i kena lazdru pak si shumë fëmijët e vogël me telefona? Jo, jo, mas po e të lazdru në prind. Që ajo ma fatkeqësi e një move. Mm -hmm. Sikur në shkollë, arsimtarët me konë të edukum vetë, fëmija bon të edukum. Kur fëmija për katon rrallë se nuk thë, një mjesë mirë, vish kalojnë, Pse më thonë se të më thonë, oj qi, ko ti djallë? Në shpi shkollës si dalsh, a i vjetë e ri, a o baba jëtë kesh me babë tia, me kon, te më si këshër aty, mirë më ngjes hoxhë, mirë më ngjes bacë, si djalli si qika, nuk ka mo. E kjo ke, duhet me konë mas pari prindi edukum, arsimtari edukum, tani edukohet fëmija. Edukohet gjykasi, polici, krejt. A që se s'kanë edukat, bëhet gjykas, bëhet prokuror, bëhet polic, po s'bëhet njeri. Se i shkon, i shkon një, një fukara, e tha, i piskaske djalit. Djali o bab, he, unë jam tu shkollu dhe kam me hyp nalt. Vallahi, kry shkollë bebi, po kurrë njeri s'ki me bo. Hajt, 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 mos me zgatë shumë, u bo mret. Kur u bo mret, i qënë ata farë milis, polis e vesh, ka i ka pas. Shkonin filan ven me marrë qëtë plak. Kanë shku e kanë marrë që ashtu ai fukara. Po shka ka për mreti se di në urdhin e kim. Ka pe marrin që ashtu kur shkon. Në plak apo më thot ju, a ke pas ndaj djalë po? A ka kry shkollë? Po, shkollë do kom. A ke thonë ndaj fjalë se po, he? A ke po shkollë e thaj, thash, shkollë ki me kry po njeri s'ki mu bon. E, po, pse që ky unë jam mret jam. Jo ti mret po, po njeri s'ko dhe bëjsh. Pse? Me pas kon njeri, me kështon policëve tu, ose kështë që dikan kështu, një parë të isha të mira, një parë kumna të mira, edhe me thonë baba i mretit e. Unë ku marrë desh do, po krejt janë të të kesh ty, shka e ka marrë këtë fukara, ata s'pe din që baba jetë. Një me apo hiqi që një të rrima e themije pas ka pas baba. Edhe e vërtet që ashtu, shkollë po, po apo bohëm njerëz, njerëz sa duhet ju. Që, që t'ja bëra që ati se, kur janë gosë të thonë në mos me hongë, mos me pi, e thë një për bark, duhet pak. E ata të të na barki të një, nuk i, nuk i hecë. Po, hajde shto bilbil, hajde. A duhet me pas, a duhet me pas burrat edhe gratë drejtat e barabarta? Për me këto që shi ka në Evropë e botë, nuk mund me konë drejtat e barabarta kur rrena janë. Mm -hmm. Pse, tash me të Evropës, me ligjet të Evropës e të botës, burrat janë të shkel krejt, edhe atje janë të shkel. E me islam, drejtat janë të barabarta, si burri, si gruja. Mm -hmm. Une, kur jam konë Zvicër, baba i qëtiu është i vogël, e u konë një arsimtare, e ti edhe burri që e konë drejtor i shkollës të te. E ardhë ka e mësusja të na. E kështon grusë tem një herë, që sovjet je martu me mali që 15 dhe ku, ku, pse? Që o bërë, thashë të kenajnë, nda thë këtu në zitë 10, 10, 15, Dahum edhe bohmi si që i keri një thmi, po në si që i ri, le dërka mas. Thot me të një mali që ma e në s'len. E gruja më kallëzon me besë, qështu, qështu, qështu. Ashani veç ata mos, boll e kum derë grue zoja, po a pse tradita, mentaliteti budallëm. E tash e kanë marrë shqiptarët. Unë e di raste në Gjermani, ka mas në përbot, u martu burri me gru, Edhe i kam thonë shoqe, do e budalliqe, pas ke bo një thmi, pse s'po dosh me burrë. Hin punë, sen, edhe pelen burrin. Po ka problem, po dohot me burrë. Pse, po bohna qikë edhe herë. A ja u rren, se bohot mo qikë. Po e merr tjetër kon, a rahat nuk ka më bo me dytën kurrë. Se unë e di njerë që martu për zët, për zët, që e gru, ju ka qitë problem. Ja s'ja ka këshyrë thmit, ja nuk o konë si duhet. Edhe... S'un e ka gjithë për qefit vetë. Hmm? S'un e ka gjithë për qefit vetë. Po, ja, do të lumi aj që i merr lexon literaturë islame, lexon Kuranin shqip, lexon libra tjera, hadithe pejgamberit alejhi selam, që aty ka me konë i knaqshëm, për vete jam i knaqshëm, me gru, Me fëmijë, unë qika s'kam, katër reja i kam, po kom thonë qikat i kam, rejat i kam vend qikav. Edhe s'jam pishman nëse rejat i kam si du, tri jashtë këtu, një e kam, po knaqshmin me zeti. Atë respektojnë? Ha? Atë respektojnë? Atë respektojnë? Qysh atë? Atë respektojnë? Ma po çka jam të thonë, vend qikav i kam. Me pas po qika, s'më kishin respektu qështu. Tri i kam jashtë, një këtu. Që mu atje, bile njona ka lind atje në Francë, edhe s'ka mësu shqip kurrë. Po gjuhën shqipe e ka mësu pej prindve edhe pej televizorit. Edhe në shkollë fillore, ku shkonja ka shti zoti menën, e merr Kuranin frangjisht, edhe mbuluhet. E njëherë me familje me kejt, se kanë, se kanë, as, se kanë përkrah fort, se në shkollë më hefta, më këshëshin francez, francez, ka të kesh. Tashti me bob, me no, me krejt familja i falem. Po dhe zisa franceze shuo që gjona i një Kuran frangjisht. Ja ka gjithë kjo, francezët i mbulu. Baba nona si dojnë aty rrinë banesa, veta, punoj vetë franceze në shami u bo. A po sheh, pi mirë shkon mirë. Aja re, shpesh, thot bo pa, ta kom nxjerr biletën me qëtë datë. Tha ma ke vetë burrin, po po ja, tha se na je musliman, na shka të thulë me bo, po burrin puna sem, unë në shpi me thmi, e unë ta kom nxjerr biletën me qëtë datë me ardhë, bab. E tani... A ki me shku ma frik? Mm, ja, tashti kanë me ardhë, tashti mujnë e ardhshëm, dhe po, vijnë. Po. Se po, po nuk u merr malli me shku perëndim. Për djem, për reja, për thmi, nipa, po, mm -hmm. se mesa s'kam. A që me thonë perëndim, a kum kry 35 vjet Zvicër, Evropën krejt e kum shkel. Edhe gjo lakmi nuk ju marr. Se atje nuk ka fe të Allahit. Nuk ka tradita kombëtare që që kemi na, edhe mu s'më pëlqen. 35 vjet kum punu, kum fitu, ja kum po harin, edhe i falenderoj Zvicrant krishterë. Bile me ata, plot shokë që kum pasë ishin mos me lizu. Pa u bo musliman, si ti malish se kësha po mos më pelom rakijen. Qa që më kanë deshtë. Edhe sot, sot më thirrin e thirri, kam lidhjet e mira me ta. Po mu nuk po më shkuhet diçka vetë. Se këtu kam gjo, Rejën, tre nipa, grunë edhe djalin, të u ka sen, bile vetë s'u pi vi rreth, krejt punën mi kry, e tani s'u merr malli me shku atje, po shkon kua. Tani dikush thot, valla, a di me shku e me ardh te njoni shoqi. Unë e oda ti kum bo, kush don në djenë, po mos menon që si të shkoj Maliqit, do të me thirë Maliqit. Kur mos më thirë një mu. Se unë kam libra aty, kam 300 libra kam. 1000 kaseta fetare atdhetare. Edhe ti Eliona me nejt veç qështu në karrik, 1000 vjet me pas ymër, kam me lexu material, kam me shiqu video krejt, kam aty tanat mija. Po tani kam gjo, tani kam nipa. Jena mësu me një që tradhtojnë burrat. Po. Po tashti u kthy pak edhe ka gratë. Çka menon ti për këtë gjest? Po vëlloj se unë e 100 herë kum thonë, dashuri që thym në dashuri. Dashuria nuk është burrë e gru, dashuria është edhe me vlla, edhe me babë, edhe me nonë, edhe me shok, edhe me kojshi, pa më prasi. E, dashuria që nuk është hak për riza t'Zotit, burri e tradhton grun, gruja tradhton burrin. Edhe me jarona se qënë mirë. Na ku jena konë të ri, u konë një farë, si vjeshtë e banë unë, shkollë të mesme në duket, Dashuri është mjaft me thonë lehtë, po dashuri të vërtet është shtirë me gjetë. Atëherë e kemi po. E tash unë kom thonë, burrë me thonë burrë, ja gru, është mjaft lehtë. Po burrë, ja gru, burrë me gjetë, për me është problem. Mm. Te ka hi interesi shumë. Interesi ka hi sepse na pak namaz bojmë, pak dim për islam, Pak dim për krijusin. Që për shë Allahi, me deshtë që të kodë është unë, për që të në shafit krejtve. A për shë shka po bojnë atje në lindje, po. për shembull, vriten gra, vriten fëmijë, vriten spital, smutit në Palestinë, Gaza. Tash e ka sulmu Iranin Izraeli. Edhe unë gjithë i komentoj në Youtube. Për juve, hapë dhe dhe këmë thonë. Po Tash u tu vepru kryeministri i Izraelit. Pse sulmo Palestinën, sulmo Sirinë, sulmo Libanin, tashti sulmo Iranin. Edhe unë pi fillimit e kum dit, Izraeli e ka kap Gazën, a moshën e ka tjetër kush. Moshën e ka Trumpi, nuk i djeg durt hiç. E për shka, për shka me sulmu njerin? Armë bërthamore, armë bërthamore. Po kjo është, unë jam ma i fortë dhe të bëj shka du. Ma fuqi. Kjo nuk o demokraci, kjo është salamadi. Demokraci nuk ka. Demokraci është fuqia. Ai që ka armë, ka pasuni, qaj është demokraci. A demokraci në vërtet s'ka. Se na ku e shohmi një fukara, për shembull, Me shku me nimu, na e shkelim. A dikush se fukara i po rren, edhe del lyp, ai mërzit krejt popullin. Ato do të pushteti me largu prej rrugës. Mm. Se në mush lyp sa plot. E, krejt është te edukata islame, që të edukum në islam nuk jemi sa duhet. Shumë përqindje vogël. Edhe në xhamia që shkojnë në sheh, xhamia ka mas, hin atë Allahu Ekber dhe lunë kryt namaz. Nuk janë ata. Tani hoxha si të hin, pak hoxhallar shoh kthehet xhemat, drejtoni safat, afroni safat, edhe plotësoni safat. Krejt si të Allahu Ekber dhe kthehet. Jo, hoxha do më kthy. Mësuesi, duhet mi piskat djalit çikës, po tashti pak demokraci për me salamadi u bo, nuk unë kjo demokraci. I thot djalë nxonësi, ja nxonësi, ja mësusit, se pin rrejtime, thot, du me dalë në banjo, del. Ai del, po më ki bin ndru, bin duhan, për shembull. Mm -hmm. E jo, jo mirë, nuk duhet me i toleru. Këtu një herë kualë, tash kualë kanë hup mo. Kualë të konë, e kanë pas një fren, një hekër këtu. E dizgine, e kemi thonë dy rrypa. Këto heken, këto e ka pas, javash i kanë thonë me si gjirë. Ko ja shtengojshe, të pi dhimke. E na tashti, as ka fren, as ka javash, as ka dizgina. Për sa këto që janë të bo. Këre ti, Liridona Ademën ka dhonë burri vetë 30.000 euro, e ka bon planin qysh me zhduk. Tash del ai, ai Naim, ai Naim Bërllog edhe këmë shkru një ditë. Nuk ka sheriat Kosovë, as ligjet e Enver Hoxhës ka. Te ty midis Prishtinës duhet me djerë bashkë me ata bashkëpunëtorët. O, fëmijën e kap, e runë. Tani ka unë, atina i pas ka unë dhe me, hajde se një qikë shkinu. Po dhe në kohë sërbe, për shka me mytë ata? Zoti i ka folë. Po këto plan programe janë sepse ligje nuk respektohen si duhet. Tash avokati e mësën, e kam mësu avokatin, unë jam i pafajshëm, unë ju me pa gru, i kam dy fëmijë, më qëtin gjina. Po nuk e di, nuk e di çfarë di, ata më njëherë duhet me kapë e me lidh e me vjedhën. Se qështu bon të qijat, biznesmene në më të në Ferizaj. Gruja ti ka deklaru se unë si një. Kur burri jam s'ka hongër bukë pa e thirrat atë farë punëtojnë, ja do me thirrë për shembull Landin për thirrë Maliqin. Hade, s'ka hongër bukë tha pa e thirrë. Ai ka bon planin, a me vllazë me ko, e vrajtën e zhdukën biznesmenin. Tash burg përjetshëm. Tash unë e besoj, ka dal ka dal, me avokat, me dallavere, kanë me bo punën, edhe mja, mja zbrit, jo burg përjetshëm. Burg përjetshëm, mos e ndrysho mo. Po dhe avokatat, avokatat, ma shumë të parë për i me haram, tha një mulla joha një herë të unë, tha ma haram se avokati që ka pas, ka për i me pu. Mu një avokat Zvicër më ka pason, qërë malish, ti me my puna. Vesh me thu, unë në pështej burgit. Pa, është kjo në rregull, a? As Zvicër, as ku do, s'është, s'është në rregull. Avokati do të me mbrojt qatë që ju ka shkel drejta. Ta kom bo ty pa drejt, do të me ti mu. A ti ma ke bo më pa drejt, ty me qi drejt mu shtem, a unë e për drejti. E avokatat s'janë si duhet. Po sa Maliq, pak muhabet bënëm, tash po qomi ti që të gacat në sa që unë e që e s'fli në renat. Vëllai se di bre po thëshin këtu një herë, me bo me harru një punë, mo mos e haton se s'bon se e ke harru, na kena harru duket. Jo bre se se kena harru se sa e nesëm. E që ke posti mend bën me në të flija, bën mu që m'ja nisë, unë pas na harru krejt. A po a? Ja. Pasa Maliq, deri sa që kena bo llaf, e tash për qesë miranat halo. Ja, kem të met pa fli, valla. Po shujti mos kallëzoj që kena me met pa fli. Po, ndë tha, pelon fli ketë, ja, Allah thash pelon, një punë që, unë një punë që tani se i betisi se lon gjysë. Ja, si pi pishman. A e kum qitë flin mira ju? Pasa Maliq unë kam qef me hongër ku ka moz ma shumë. Po? Moz, moz. Ha, moz. Moz të katunit. Pasa Maliq, na rejat e sodit, kena qef këto mazën, djathin, qumështin e krejt akosin, mi pas hazër. E tani veç flin me qitë, qështo? Jalla besoj, atë gjoja me hi vjehrra. Po normal. Se mi e ka dhe mulla e kupi. Më se bon zoti me hi unë mi mjel gjon, 10 kila livon su mi heki një herë. Ato atë tomli atë pijet, po, kosi po, shlongi, shlinga, a, dhe ma shumë. E ju qështu jeni, mi e ka pas mulla e kupi. Po ngom, vjehrrat tona ju në mësu ma herët me, me i mjel, me i bo krejta këto sene, na si na mësu. Na fli, me nëzej na mësu me qitë. Po dhe se kur, kur s'do më mësu njeri, mësohet kur. Se kur do më mësu, mësohet edhe mirë, por nuk javë kona se era u me hi të gjoja. Pak, po e ranë është. Po, a me hongër, po, hazër. Miqtë e mi të dashur, kaq kishte nga një ditë me Bacën Maliq këtu në fshatin Mollopolc. Na deri që thash edhe bisedum, edhe që thëm ka pak fli, po ma shumë fli se sa me bisedu. Pjesën tjetër po, po ja u lajmë veç me po pamje, krejt në fund që shpo duket flia. Se nuk po mujna me i bo të dyjat, apo baca Maliq? Po. Edhe me fol edhe me qitë fli nuk po e ka një hall. Ja. Mirë mbeçi deri në storjen e radhës, krejt në fund keni me pa se qysh ka me përfundu flia. Flia u kry, edhe shpresojna shumë që ka me na pëlqy. Baca Maliq apo ta mush synin a jo? Po, nusja e re, flia e re. Nusja Tash e me re, bismillah hona, inshallah në bon mirë. Inshallah, sot e kena qitë që të fli për qefi, Po, edhe inshallah ka dole mirë. Bjeshkën e Mollopolcit. Po, në bjeshkën e Mollopolcit. Do në të kallëzova pak më herët, që fli vet për herë të parë po qes. Pa ndihmën e najkojna. E tash Po. nuk e di se qysh ka dal. Na bëft mirë flia edhe po i përshëndesim krejt Ai audiencën firmi tonë. edhe do ndaj musafira. I thirrmë edhe kamermanin. Hajde burra, hajde Jasin. Hajde bëjrën. Hajde Aris. Kaq kishte nga pjesa e ditës së sotme të dashur miq. Neve na bëft mirë flia edhe ju që në sot na përshpijat ju. Inshallah sim gjyna ju shka na kqyrni se ju ku me di po ki s'keni flia me hongër e naj sen, po na vje gjyna pak po me na fal, inshallah na fal Zoti. Amin.